I nderuari kryetar Blerim, të respektuar liderë të VLEN-it, motra dhe vëllezër, njeriu gjatë rrugëtimit zotohet për shumë gjëra dhe nuk dëshiron t'i këmbejë plot gjësende gjatë jetës. Unë do tentoj dy gjëra t'i dalloj. Fjala e dhënë, cilët ne shqiptarët gati e kena sendërtuar si diçka të shenjtë. Pe përmeni fjalën e dhënë për shkak se ne kishmi zgjedhje parlamentare dhe në ato zgjedhje parlamentare 107.000 shqiptarë kishin votuar për ndryshim. Në mesin tonë ishte edhe një i cili ishte zotuar dhe kishte dhënë fjalën se nuk kthehet atje, siç tha Adnani te zullumi. E sot e shohim te zullumi. Neuropsikologi Zigmund Freudi, i cili para 7 muajve nuk pushojke duke thonë se jemi afër për kandidatura për kryetar komunash, po na kanë ngelë disa lista për këshilltar dhe dëshira e ynja është dalmi me lista të veçanta. Ne që kishmi përvojën mbrapa, kishmi sinjalizu se ai ka dhanë selam, është kthy atje, është kthy te zullumi. Me siguri është ju ka tru susta prej dikun, sepse kur e pa se VLEN-i dhe qeverisja e VLEN-it nuk ban për 5-6 muaj. Kur e pa se u reformu organizata ma e korruptume, organizata që është përfshirë në listat zeza amerikane. Ju e dini ma së miri, do të se çfarë halli dhe çfarë zori ka pas që të kthehet atje. Zotimi i dytë, i drejtona sidomos për gjithë sendet që njeriu nuk guzon t'i shkëmbej, t'i tregtoj, t'i nxjerr në pazar. Janë aspiratat e tona, aspiratat e shqiptarëve, aspiratat e të rinjve, të nderuar rinitas. Në asnjë formë mos bini pre e këtyre manipulimeve shumë skajshme, shumë të liga për ne shqiptarët. Perspektiva e jonë nuk këmbehet me asgjë. Të keqës ju kanë prerë rrënjët, ky organizim që quhet VLEN është ardhmëria jonë, duhet të gjithë së bashku të grumbullohemi rreth kësaj organizate përfundimisht për ta bërë fitoren e madhe dhe në zgjedhjet lokale. Mos të harroj se kemi ardhë në Zhelinë te kryetari Blerimi. Blerimi është flamurtari i ndryshimit, është kampion i fitoreve. Bisedoni me gjithë fqinjët, po në ha dreqe e s'pe votojmë Blerimin. Nuk ka kuptim fitoret e tjera të VLEN-it, në asnjë komunë, pa fitoren e Zhelinës tu. Për shkak se Blerimi, jo pse është i juaj, për shkak se është i yni, meriton fitore. Urime, suksese dhe dalim faqebardhë. Shumë suksese, kryetar.